Është absurd fakti që SPAK çoi për gjykim ish-kryeministrin Sali Berisha dhe dhëndrin Jamarbër Maltezi vetëm për veprën penale bashkëpunim në aferën e trullit të ish-kompleksit Partizani, kur dosja hetimore ka disa vepra të tjera penale të kryera prej tyre. Ditën e premte pamfleti publikoi vendimin numër 1363, datë 17 tetor 2008, të firmosur nga ish-kryeministri Sali Berisha për ndërtimin e hidrocentralit të Ashtës në Bushat, si mundësi për të përfituar dhëndrit i Jamarbër Maltezi. 10 ditë para firmosjes së vendimit të qeverisë, dhëndri Maltezi krijoi firmën fiktive Mjedisi dhe Zhvillimi i Qëndrueshëm SHPK, nëpërmjet së cilës përfitoi 310 milion lekë nga kompania Energji Ashta për gjoja studime mjedisore të këtij hidrocentral. Por dhëndri Maltezi, duke përdorur pushtetin e vjerit kryeministër, ka vazhduar pazaret e përfitimit nga investitorët austriak të hidrocentralit të Ashtës në Bushat, duke ndërhyrë ndikuar bashkë me vjerin Sali Berisha te institucionet shtetërore për favore të tjera. Sipas dosjes hetimore, Maltezi ka marrë 400 milion lekë pagesë ilegale ose më saktë rishfet nga kompania Energji Ashta në Bushat, duke ndikuar për një vendim tjetër të drejtuesi i entit rregullator të energjisë. Pas ndërhyrjes dhe ndikimit të kryetari i entit rregullator të energjisë, Sokol Ramadani, ai firmosi vendimin numër 170 datë 18 dhjetor 2012 në favor të pronarëve të hidrocentralit Ashta. Me atë vendim, enti rregullatori i energjisë miratoi marrëveshjen mes korporatës elektroenergjetike dhe kompanisë private Energji Ashta Bushat për shitje në shtet me rend të përshpejtuar dhe çmim të lartë të energjisë elektrike që prodhon. Miratimi i kësaj marrëveshje përveç se u bë me përshpejtim para afateve të përcaktuara dhe te kalim të fazave të verifikimit teknik e ligjor, u bë edhe në shkelje të kritereve të tjera, por kryetari i entit rregullator të energjisë, Sokol Ramadani, e miratoi marrëveshje në favor të hidrocentralit Ashta me ndërhyrje dhe ndikim të Jamarbër Maltezit, që shfrytëzoi fuqinë e vjerrit kryeministër. Madje më 29 gusht 2013, një javë para dorëzimit të detyrës, Sali Berisha nxori vendim qeverie që kryetari i entit rregullator të energjisë, Sokol Ramadani, të emërohej përfaqësues i qeverisë në stafin drejtues të hidrocentralit Ashta në Bushat, nëpërmjet të cilit Jamarbër Maltezi vazhdoi të përfitonte financiarisht deri në fund të vitit 2014. Në vijim do të publikojmë të tjera afera të çiftit Argita Berisha Jamarbër Maltezi gjatë pushtetit të babait kryeministër.